Në këtë takim do të diskutohen disa tema. Kryesore do të jetë fillimi i procesit mësimor 2020-2021. Gjithashtu do të diskutohet edhe sa i përket kritereve dhe formulës së shpërndarjes së 10 milion eurove nëpër komunat e Republikës Kosovës si përkrahje në luftën ndaj parandalimit për hapjes COVID-19, po gjithashtu do të diskutojmë edhe për situatën epidemiologjike në Republikën e Kosovës, ku shpresojmë që disa masa të cilat janë marrë më herët, domethënë ndoshta do të lirohen.